Ishte një konferencë e parë në fakt e zotit Çuçi si kryetar i grupit parlamentar të socialistëve. Agendën e ka gati, sikurse edhe Rama foli sot për tre konsiderata në një ditë. Unë do të mundohem që të lexoj mes rreshtave të asaj se çfarë Rama ka përcjell përmes këtij komunikimi në rrjetet sociale dhe jo në pranë të mediave me Erlis Çelën, pedagogi i komunikimit. Ndajmë sot një bisedë, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Ka nisur vrullshëm ky shtator apo jo nga politika, majora opozita nuk mungojnë zhvillimet, për duat të ndalim së pari, tek kjo tryez e dytë, një tryez pune duket sot, më shumë se sa tryez e pajtimit mes dy grupimeve, Bardhi dhe Berisha. Çfarë kuptimi i ke dhënë të gjitha saj që kanë ndodhur përgjatë kësa jave, për edhe për fakti që në një javë duke që ka qenë vetë zoti Bardhi që në daljet publike, mediatike, është munduar që të marrë rolin e shpjeguesit të një agendet për bashkët të demokratve, por duke mos dhënë shpjegime për marrëdhënien e tij me Sali Berishën dhe akuzat e shkëmbyera edhe me demokratët e tjerë përgjatë këtyre dy viteve. Besoj baza nga cilën është nisur ky grupim deputetësh për një lloj koordinimi të aksionit opozitar në parlament, qëndron, nuk besoj se ka një faktor qoftë brenda politikës, qoftë jashtë politikës që mund të dalë kundër një logjike të tillë të një opozite të bashkuar të koordinuar. Por duket se edhe nga daljet dhe nga ligjërimi i eksponentëve kryesorë të këtij aksioni për bashkim të zotit Bardhi apo qoftë zotit Berisha nga ana tjetër dhe personazheve të tjera brenda kampit opozitar, vjet re dhe mund të nënkuptohet në rreshta që ka një lloj vështirësie për të patur një lëvizje që mund të arrijë drejt një suksesi për të bashkuar Partinë Demokratike. Pra, aktorët mjaftohen vetëm me idenë që do të kemi një lloj koordinimi, por askush nuk di të thotë se ç'do të ndodhi më pas. Madje po ta keni vënë re një pjesë e mirë e deputetëve që janë brenda grupimit që udhëheqet nga zoti Bardhi, janë ende në qendrimet e para disa kohëve. Që nuk e njohin zoti Berisha, kryetar që mund t'i japin dorëheqje, që nuk do jenë në lista nëse ai do të jetë kandidat për kryeministër e të tjerë e të tjerë. Pra ka shumë paqartësi për të folur për një lëvizje drejt bashkimit të partisë. Po çfarë i bën bashkë? I bën bashkë vetëm Bardhi Berisha dhe qendrimet e tyre kundër Lulzim Bashës? Apo kanë edhe të tjera çështje të gjithë së bashku ndaj këtij grupimi të zotit Basha? Po ja, brenda atij grupimi, brenda atyre grupi deputetësh, domethënë duke përjashtuar ata 9 deputet apo 10 deputet me gjithë zotin Basha, ka shumë mendje të ndryshme. Pra, nuk mund të themi që aty ka disa baza logjike, politike që i orientojnë gjithë grupimin e deputetëve drejt një rrugë të caktuar. Pra, brenda atij grupimi ka persona që realisht mendojnë në mënyrë të sinqertë që opozita ka harxhuar kohë këto dy vite dhe i duhet të tejkaloj disa ngërçe, disa mosmarrveshje për të koordinuar brenda parlamentit sepse ka qenë inekzistente. Pra, është ky grupim që realisht mendon, ka bërë një analizë dhe mendon se duhet një lëvizje, qoftë edhe duke përtypur disa nga ato që janë thënë më përpara ndaj njëri tjetrit. Nga ana tjetër ka disa persona që në këto dy vite pothuajse kanë qenë inekzistent në sferën publike, në pothuajse në sallën e parlamentit, të cilët janë kalkulus, janë llogaritës të mirë të shanseve që ata kanë në lidhje me karrierën e tyre politike. Për një rikonfirmim, paktën për të patur emrin në listë 2025. Pra ata nuk kanë marrë një qendrim deri tani, nuk janë pozicionuar as nga njëra pala, as nga pala tjetër, nuk kanë folur as për zgjedhjen e zotit Basha, nuk kanë folur as se si do të ardhë në Partinë Demokratike. Por 2025 është afër. 2025 është afër, pra dhe ata u duhet të bëjnë një llogaritje ku kanë shanset më të mëdha. E sigurisht nga ana tjetër kemi grupimin e zotit Berisha që nga fillimi i kësaj ndarje ka qenë i qartë në atë që do të arrijë, domethënë. Ky grupim pra zoti Berisha do që të marrë shumë në kontroll shumicën e grupit parlamentar si e vetmja, thua, halk organizative e Partisë Demokratike, të cilën ai nuk e kishte në kontroll. Pra deri dje cila ishte kryefjala e gjithë ligjërimit brenda kampit opozitar, që Berisha okay ka shumicën në parti, po s'kontrollon dot grupin. Edhe në këtë moment e thënë në mënyrë të hapur apo e nënkuptuar, lëvizja çon drejt një lloj përfundimi të tillë. Pra, nëse do të kemi një grupim që do funksionojë si i tillë bashkë brenda parlamentit, atëherë ky grupim edhe pse mund të mos e njohë de facto apo de jure, më falni, de jure zotin Berisha, de facto e ka njohur në një farë mënyrë. Kështu që zoti Berisha është i qartë në idetë e tij, është i qartë në misionin që ka, në ato që do të arrijë përmes kësaj lëvizje. Nga ana tjetër kemi grupime të ndryshme, kemi ide të ndryshme, kemi llogaritje të ndryshme brenda grupit të zotit Bardhi. Të shikojmë se si do të shkojë, po deri tani është shumë herët për të folur për
për një rrugë të qartë, për një platformë ndaj bashkimit të partisë. Tani ju thatë pak më parë, është edhe kalkulim numrash pak nga një pjesë e mirë e deputetëve, por është çështje numrash, pra fakti që 11 deputet mbështesin zotin Basha dhe këtë grupim 11 bashkë me Bashën vet, dhe pjesa tjetër janë të gjithë Bardhi, Berisha, përfshirë këtu dhe aleatët edhe Partinë e Lirisë që nuk ka qenë në këto trueza, por që sigurisht e ndjek zotin Berisha në këtë aksion politik. Apo tani nuk është më çështje numrash? Gjithmonë është çështje numrash. Sigurisht nuk mund ta mohoj kush, pra në parlament numrat janë të rëndësishëm. Edhe për të dhënë një lloj mesazhi drejt elektoratit që i mbështet këtë parti, pra në një farë mënyrë është e qartë ata persona që kanë mbështetur zotin Berisha në këtë lëvizje të tij për të rimarr Partinë Demokratike, do të jenë më komod duke patur parasysh që grupimi i tij në parlament ka një numër të caktuar. Dhe nga ana tjetër, fuqia brenda sallës parlamentit, brenda komisioneve parlamentare bazohet në numër në fund fundit, pavarësisht se ne mund të flasim këtu për deputet të cilët janë thjesht numër dhe nuk kanë ndonjë aktivitet të spikatur politik, pra nuk është se kanë një impakt në një farë mënyrë, po gjithsesi në fund fundit kartoni vlen në sallën e parlamentit, kështu që numrat janë të rëndësishme. Nga kjo pikpamje zoti Berisha, edhe zoti Bardhi, nëse arrin të koordinojnë një grup parlamentar, sigurisht që kanë arritur sfidën e kanë me parlamentin. Një fitore të dukshme kundrejt zotit Basha, i cili është në minorancë. Sfidën e kanë me parlamentin tani, do të njihet zoti Bardhi, nëse ai do të rikonfirmohet në krye të grupit Demokrat apo zoti Basha, sa u pyet edhe zoti Çuçi pak më parë por thar që nuk është problemi socialistëve. Unë di që Partia Demokratike ka një kryetar, di që ka një kryetar grupi, siç zonja Nikola e njoftoi edhe javën e shkuar. Kush do ta ndaj këtë, duke menduar që të dy palët kanë dhe një vendim gjykate në mes ende pezull? Për të mos e lodhur më shumë shikuesit me aspekte procedurale, analiza procedurale të kodit të partisë, të statutit, të rregullores parlamentit, dakor, po. Sepse kemi o e vendos dy vite, grupi, o e vendos statuti i partisë. Do dal aty, po ideja është këtu, domethënë që kemi dy vite që ne merremi me këto rregullat e brendshme të Partisë Demokratike, saqë nuk do kishim imagjinuar ndonjëherë që do të dinim aq shumë. Por në këtë rast, domethënë, ka disa ngërçe procedurale. Pra, ky grupim edhe sikur të funksionojë de facto apo de jure si i bashkuar, nuk mund të quhet grupim i Partisë Demokratike zyrtare me logo si do ta quani ju. Ata e ka Basha. Kjo është një, pra ata duhet të bëjnë një zgjedhje, pra cila do të jetë zgjedhje? Do duhet që të depozitojnë në kryesinë e kuvendit një kërkesë për një grup parlamentar të veçantë, i cili të ri. Sigurisht të paktën kjo duket nga ajo çka lexoj unë nga dhe kjo de facto do të ishte heqje dorë nga logo, nga vula, nga emri Partia Demokratike e Shqipërisë. Sepse ka disa shumë të thjeshta, domethënë, një fakt që nuk e përmend zoti Bardhi apo dhe deputetët që janë me të është ose më sa ka lidhje me vendimarrjen që ata kanë bërë, domethënë, në këto dy vite. Pra ata vetë kanë depozituar në kryesinë e kuvendit vendimet e Partisë Demokratike për përjashtimin e disa deputetëve. Pra, cili grup së bashku, zoti Berisha nuk është jo thjesht deputet i Partisë Demokratike, por nuk është as antar sipas vendimarrjes. Se sa absurde është kjo, kjo është një analizë më vete. Por në këtë moment, brenda parlamentit, do duhet të sqarohen disa aspekte procedurale. Nga ana tjetër, unë e kuptoj që majoranca që intereson kjo kakofoni, kjo rrëmuje e opozitës, sepse ka dy vite që përfiton nga kjo situatë, dhe do doj që ta shtyjë akoma më shumë. Po ta shikoni ju, njoftimi i zonjës Nikola në atë seancë parlamentare ishte brenda absurdit, sepse nuk mundet që të njoftoj vendime të brendshme të Partisë Demokratike, ndërkohë që nuk ka një në rastin Boçi u përdor një tjetër strategji më pas. Pra, duket qartë që majoranca është në linjën e saj për të përfituar akoma më shumë nga kjo përçarje. Ndërkohë që ne i afrohemi datës së zgjedhjeve nga kjo përçarje e opozitës. Shumë shkurt, edhe një pyetje të fundit në lidhje me opozitën, duat ndale më pas edhe tek Rama pak. Ka patur një lloj nxitimi nga ana e zotit Basha për të gjithë, për të ardhur vetë në kryet partisë, për të mbetur zgjedhjet, për të rikonfirmuar për një tjetër mandat, për të mbetur më pas kuvendin kombëtar, nga e cili doli Këshilli Rikombëtar, për të mbledhur më pas kryesinë, e cila do të votonte edhe nën kryetarët dhe ata me cilët zoti Basha do drejtonte partinë, zoti Ali Bejaj si sekretari i përgjithshëm. Ka patur një lloj nxitimi nga ana e zotit Basha për ta riformatuar partinë sa më të shpejt? Dukshëm po, unë mendoj, unë jam për atyre që gjithmonë kam menduar se zoti Basha nuk ka ikur ndonjëherë realisht. Dhe kjo nuk është lëvizje që është brenda atyre normave moralit për cilën flasin shumë politikanët, por kjo është një histori më vete. Pra zoti Basha përdori një lloj taktike, truku, po doni të quani një lloj strategjie për të qëndruar në background për ca kohë, ndërkohë që ja lan njeriu të besuar Partinë Demokratike dhe në fakt ne i themi rikthim, po ai është po aty ku ka qenë, domethënë sepse po ta shikoni edhe komisioni qendror. Por jo me të njëjtat njerëz. Po jo me të njëjtat njerëz. E ka, por nuk ka tabakun dhe Bardhin.
për zonjën Tobago kam disa vlerësime të tjera, por ndoshta nuk është momenti tani, sepse ajo është një prej atyre deputetëve që pritesh shumë, një prej figurave të Partisë Demokratike ku kishte një pritshmëri të lartë, por ndërkohë që ka zgjedhur të rrijë gjithmonë në hije për të mos dalë, për të mos marrë pozicione dhe për të mos u deklaruar si për të ardhmen e Partisë Demokratike. Ajo që dua të them për zotin Basha është që zoti Basha në fakt për te betejës që ka me Berishën, apo në një farë mënyrë me Ramën, me Mazhorancën, zoti Basha ka një mal të madh përpara, me besimin publik, me kredibilitetin e tij si figurë publike. Edhe sikur ta mbaj atë logo, edhe sikur ta mbaj të jetë ai, domethënë drejtuesi zyrtar i Partisë Demokratike, ajo Parti Demokratike nuk është më parti, ajo parti që ne njohim, as nuk do të jetë më, sepse dukshëm është në minorancë. Ajo mund të mbajë një emër të tillë, por nuk mund të pretendojë të jetë e njëjta Parti Demokratike, ndërkohë që kemi dhe një vendimarrje të atij kuvendi që u mbajt, i cili përjashton çdo njeri të historiku të kësaj partie, domethënë ish kryeministra demokratike në 14 maj. Tani kjo është shumë subjektive, pra ish kryeministra, ish president, ish kryeparlamentar, dhe kjo nuk ka kuptim, nuk mund t'ia shpjegosh të demokratëve që ne jemi po ajo Parti Demokratike. Por në fakt ne nuk duam asnjë gjë nga historiku sa e Partisë Demokratike, sepse nuk ka patur vetëm negativitet në atë histori, domethënë ka patur dhe arritje ajo Partisë Demokratike. Ata njerëz që kanë mbajtur ato poste, krahas gabimeve dhe mëkateve që kanë në politikë, kanë kontribuar për vendin dhe për partinë ku ata ishin, sigurisht. Dhe në këtë kuptim ajo mund mbaj emrin, edhe kjo duket absurde, por nga ana tjetër nuk mund të pretendojë të jetë e njëjta Partisë Demokratike. Sigurisht në politikë zoti Basha e ka llogarinë me numrat, me votat, pra. Edhe 2025 është shumë afër. Nuk mbajnë më alibit. Ne gjithmonë kemi thënë që alibit për humbje nuk qëndrohet, por me sa duket në sistemin tonë politik, ne gjithmonë amnistojmë liderët, pra kryetarët gjejnë artifica dhe alibit të ndryshme për të qëndruar edhe kur humbin, edhe kjo po ndodh me zotin Basha, me Partinë Demokratike. Nuk e di si do të shkojë deri në 2025, por nuk jemi shumë larg drejt asaj. Dakor, për ta lënë pak pas historinë me Partinë Demokratike në përpjekje për të mësuar se çfarë do të ndodhë sot nga kjo tryezë e dytë e dy grupimeve, duhet të ndalem pak tek zoti Rama si një pedagog i komunikimit. Çfarë bën Rama kur flet edhe përmes rrjeteve sociale? Dhe këtu referohem asaj që përmenda që në nisje, tre konsiderata në një ditë, në një shkrim të gjatë përmes rrjeteve sociale, pa mediat, por duke dhënë vetë një shpjegim që nis me Shqipërinë që do drejtojë javën e ardhshme Këshillin e Sigurimit, këtë herë me një ministër të ri të jashtëm të Shqipërisë. Fletëm pas për reformën e thellë dhe europianizuese, siç ai e quan atë në drejtësi, thotë që nuk ndërhyn as në çështje të ndjeshme dhe të rëndësishme apo një patate të nxehtë siç ai e ka cilësuar si në rastin e Fredi Belerit. Dhe fundit Kosovë-Serbi, bëra çmos, shpresoj që ky takimi radhës të mos jetë thjesht një tjetër xhiro bosh. Kujton këtu takimin e shumë pritur në Prizren, por që nuk ndodhi, duke thënë se ishte momenti më i gabuar për të hedhur një valle dyshe shpatash, çfarë kanë veçuar. Dhe teksa përpiqem për fat keq pas sukses të kuptoj taktikat e qeverisë Kosovës, mbetem pa aq pas sukses shumë në përpjekje për të kuptuar strategjinë e dialogut të Serbisë dhe më pas sinqeritetin e tij për të përfshirë palët në një proces të normalizimit të marrëdhënieve. Çfarë po përpiqet Rama të bëj për teksa e politikës tonë të vogël të Tiranës? Së pari po vazhdon linjën e tij të komunikimit publik, pra një lider që si thua ka sjell një standard negativ në komunikimin publik, në komunikimin politik në vend, sepse ka përjashtuar ndërmjetësit kryesorë që janë mediat nga komunikimi, duke zgjedhur një formë të tillë të komunikimit direkt, duke përjashtuar analistët, gazetarët, mediat në përgjithësi, dhe kjo nuk është në të mirën e informimit publik, pra ne nuk mund pretendojmë që zoti Rama kur shkruan në Facebookun e tij, domethënë ose në rrjetet e tjera sociale, mban parasysh aty funksionet e komunikimit se janë informimi publik dhe tjera. Sigurisht që ai ka një funksion aty dhe funksioni është i qartë, bindës, pra të bindi sa më shumë njerëz për linjën e tij, për politikat që ai ndjek, kështu që ai e thënë ndryshe, ai lloj komunikimi është një formë propagande e hapur, pra. Dhe sigurisht që ndër metodat që përdor zoti Rama është dhe kjo të komunikuar, si thuash, me fjali të gjata, me fjali që ndërthurin shumë kuptime brenda për ta tërhequr nga të duash atë fjalin dhe për të nxjerr kuptime të ndryshme. Por sigurisht ka dhënë disa mesazhe, ka dhënë mesazhe që nuk do të heqë dorë nga linja ose nga përplasja me Athinën zyrtare për çështjen e Belerit. Dhe me sa duket, domethënë ai ka ndonjë llogari ose duhet të ketë ndonjë llogari në këtë mes, duhet të ketë bërë ndonjë llogari sepse në fakt përplasjet me Athinën janë problematike për Shqipërinë dhe duhet të kthehemi pas dhe të shikojmë se si ka nisur marrëdhënia me Greqinë e kësaj mazhorancë, pa ju kujtoni
përpjekjet për marrëveshje të mëdha të zotit Ditmir Bushati, ku ishte ministër jashtëm, mbështetjen e zotit Rama etj. Dhe nga ku ishim, ku kemi ardhur, ka një lëvizje të madhe të qëndrimit të zotit Rama në lidhje me marrëdhëniet që ne kemi me Greqinë. Po mirë, fletë edhe për peshqit e tjerë, të mdhenjë që kanë rënë në rjetën e kësaj drejtësisë së re. Do të thonë është një ligjërim i mangët sa i përket reformës në drejtësi dhe impaktit që ajo ka sjell, sepse zoti Rama mund të krenohet sa të doj me idenë që reforma po funksionon, por reforma po ha njerëz të tij, do të thonë, dhe ai duhet si lider politik të thotë se pse ata njerëz që ai ka zgjedhur janë të korruptuar, janë zhytur në afera korruptive. Këtë nuk e ka thënë as në këto tre konsiderata, të cilat mund të ishin 30 konsiderata në fakt. Nuk e ka thënë askur në shoqeverinë, po ju e dini që ne nuk kemi asnjë vlerësim publik se çfarë ndodhi me ata ministra, pse iku. Për shembull, pse ndryshojnë ministri jashtë? Pse ndryshojnë ministra e jashtme? Pa, pse kemi neve fillimin e udhëheqjes së Këshillit të Sigurimit nga një ministër krejt i ri, domethënë, unë nuk e parajgjykoj performancën e tij dhe aftësinë e tij për të drejtuar ministrin e jashtme, po publiku ka nevojë të kuptojë pse zoti Rama i bën këto ndryshime, pra, sepse nuk është çështje e brendshme partisë, është çështje e Shqipërisë, po. I parapriu ndonjë vendim zonjën xhaxha krisa atje për suksesin e madh të reformës, pavarësisht se i pëlqen ta marrë meritat, krejt të gjitha meritat, është i mangët sepse nuk i jep publikut të kuptojë për përgjegjësinë politike që ka zoti Rama. Kosovë-Serbia e fundit për ta përfunduar shumë shkurt, përsëri një rol ndërmjetësuesi, këshilluesi në prag të takimit të Kurti Vučić në Bruksel? Më tepër se sa një rol ndërmjetësuesi, është një dëshirë e vazhdueshme gati-gati në dëshpëri me zotin Rama për ta marrë atë rol, sepse në fakt nuk e ka patur asnjëherë atë rol, ose nuk i është dhënë mundësia ta ketë, dhe si duket mërzia e tij ose mbledhja që ai ka ndaj Prishtinës, ndaj zotit Kurti kryesisht, është pikërisht për këtë arsye, pra që s'ia ka njohur ose s'ia ka dhënë mundësi të performojë si një lloj lideri rajonal, po doni dhe ndërkombëtar për të ndikuar në këtë. Edhe pse me sinqeritet është vetë ofruar. Sigurisht, është vetë ofruar, por në skenën politike ndërkombëtare nga njëri vetë ofrimi nuk mjafton, pra duhet që palët të pranojnë, domethënë se si duket palët nuk e kanë pranuar. Zoti Rama vazhdon ta ndiq këtë kusht të përplasjes me Prishtinën, që në fakt është shumë e dëmshme për çështjen kombëtare, për çështjen për momentin ku ndodhet Kosova në raport me marrëdhënien me Serbinë. Por nga njëherë inatet personale, interesat personale, nga njëherë dhe mërzia që kemi me që kanë liderët politikë me njëri tjetrin, prevalon mbi interesat kombëtare dhe ky është rasti i marrëdhënies që ka zoti Rama me zotin Kurti. Dakord, ju falenderoj shumë. Zotë Qela, ishte kënaqësi që ishit me ne për këtë bisedë.